الركن الأول من أركان الإيمان أن تؤمن بالله. Shtylla e parë prej shtyllave të besimit është të besosh në Allah. Kaifa yakun al-iman billah? Kaif u'min billah? Si është besimi në Allah? Si të besojmë ne në Allah? Tu'min bi tauhid ar-rububiyyah? Të besosh në tauhidin e rububiyet, zotërimit të Allahut azhajal. Wa tauhid al-uluhiyyah? Në tauhidin uluhiyyah, në tauhidin e adhurimit ndaj Allah. Wa tauhid al-asma'i was-sifat? Në tauhidin e njohësimit të Allahut me emrat dhe cilësitë e tij. Wa tu'min bi wujudi Allah subhanahu wa ta'ala, inna hunak man yunkiru wujud Allah. Dhe të besosh në ekzistencën e Allahut, qase ka njerëz që janë të paktën e mohojnë ekzistencën e Allahut. Ma al-adilla ala wujudi Allah? Cilat janë argumentet për ekzistencën e Allahut? Al-adilla kathira jiddan. Argumentet janë të shumta. Yumkin an najma' al-adilla fi adilla arba'a tadull ala wujud Allah ijmalan. Mund të përmbledhim këto argumente në formë të përgjithshme, në formë të përgjithshme në katër argumente. Al-awwal al-aql yastahil an ya'ti insan 'aqil wa yanzur fi hadha al-kawn al-badi' طلوع الشمس وغروب المجرات والبحار الا ولابد ان يثبت ان لهذه المخلوقات خالق واحد مدبر سبحانه وتعالى هذا دليل عقلي argumenti e par për pohimin e ekzistencës së Allahut është vet logjika është e pamundur në logjikën e çdo njeriu që ka logjikën e shëndosh që të shoh gjithë këto krijesa prej krijesa qellore apo toksore dielli hëna gjithë këto rregull dhe sistematizim në univers dhe pas kësaj të thot kjo është krijuar kat ose është krijuar vetvetiu kët nuk e pranon pra asnjë logjikë shëndosh. Naam, athani alhis takun fi kab shadda tarfa idaka as-sama taqul ya rab fariya tajida tanfari. Qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u fa nazala laith. Ka argument dalil mahsus. Argumenti i dytë që po han ekzistencë Allah është argumente shqesor. Argumente që pohot përmes shtisa, çdo njëri prej nesh, apo shumë prej nesh e kam provu këtë gjë, si që është qështja e lutjes, që të bësh lutja që të pranohet, për këtë dëshmit janë të shumë ta, prej tyre është rasti kur Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka lutë Allahut që të zbret shi dhe ka ra pikrët shi pasi që është lutur. Dalil, al-thalith, al-fitra, kull me ulud dhe ulud ala al-fitra. Argumenti i tretë i përgjithshëm është natyrshmëria e njerëzit. Çdo njeri lind me natyrshmëri të pastër. Ad-dalil ar-rabi' ash-shar'i, yani adilla min al-kitab was-sunnah, hadi kathira jiddan ala wujud Allah wallahu a'lam. Dhe argumenti i katërt për ekzistencën e Allahut janë argumentet e shpallës hyjnore, pra Kur'anit dhe Sunetit. Argumentet që gjenden në shpallë janë të shumta dhe të pak kufizuara. Dhe Allahu e din më së miri.